Për shëndetje, po të akohemi sërish me lajme të orës në antë në RTK. Për farsusit e shteteve të kuentit janë duke zhvilluar një takim me Kryeministrin Kurti, ku tem kryesore janë zhvillimet në verit të Kosovës. Po ashtu në takim pritë të diskutohet mundësia për gjetjen e shpejt e një zgjidjeje bazuar në kërkesat dhe këshillat e ambasadorve të shteteve të bashkurat e Amerikës, Francës, Italis, Gjermanis dhe Britanisë më. Marë. E mërkura e 4 mbërdhjet qërëshorit do t'i bëj bashk qeverit e dy vendeve, Shqipëris dhe Kosovës. Ky do tjetë takimi pari krye ministrave Albin Kurti dhe Edi Rama pas propozimit të këti të fundit të një drafti për asociacionin e komunave me shumit sërbe në Kosovë. Si pas agendës, takime do të njësi në orën një mbëdjet, kur edhe pritë të mbëri delegacioni qeverisë shqipërisë në vend dhe përfundojnë në orën gjashtë mbëdjet me takimin me kryetarët e komunave të zonave kufitare. E cimtutje, presidentja Vjosa Osmani zhvilloj një takim pune me ambasadorin e Gjermanis në Kosovë, Jon Rode, ku diskutua për zhvillimet e fundit në verit e vendit dhe hapa që po ndërmeren në koordinim me partneret në ndërkontarë. Presidenti Osmani shpreu mirë njojën e thellë për shërbimin dhe profesionalizmin e demonstruar nga ushtarët e këforit në balafacim me grupet kriminale të dhunshme në verit të vendit. Në këtë rast, presidenti Osmani theksoj se balafacimi i grupeve kriminale me drejtsin të cilat sëlmuan policinë e Kosovës, pjestar të këforit dhe të euleksit, gazetaret dhe qytetaret, është i domëzdoshëm si garanci për të parandaluar për sëritjeneve primeve të tilat të dhunshme, thuhet në komunikatë. E në qeverin e Kosovës, sot mba takimi përbashkët i grupit punues mes përfarsuzve të institucioneve të Kosovës dhe atyre nga këshili Evropës. Takimi do të hapet nga zëvëndës ministri i punve të jashtme dhe i diasporës Kresni Kameti dhe Klaus Neukri nga këshili Evropës, njëfton ministrija e punve të jashtme. Sot në dhomate specializuara në hagë, vazhdo gjykimi ndaj i krerve të ushtrisë qirimtare të Kosovës, Hashim Thacit, Kadri Veselit, Jakub Krasnicit dhe Regjep Selimit. Djeka dëshmuar dëshmitari të të, të cili është përgjigjur zps ZPSS lidhur me stërvitjet e uqekës në Bajgor. Gjykimi nda Hashim Ministri i Shëndetësi Sarben Viti sot do të raportoj para Komisionit për Shëndetësi dhe Mirqene Sociale lidhur me trajtimin shëndetësor jashtë vendit dhe listën esencialit të barnave. Me lajmi nga shëndetsia, kemi përfunduar edhe këtë edicion, falemderi që në ndohë qëtë miru pafshi.